dëshiroj t'ju uroj të gjithë shqiptarëve kudo që janë këtë ditë të bekuar të flamurit tonë kombëtar, të pavarësisë së Shqipërisë dhe njëkohësisht në këtë ditë që është edhe dita e lindjes së komandantit legjendar të luftës shqiptare të Kosovës, dëshiroj t'ju uroj festën e pavarësisë dhe ditën e flamurit, presidentit Hashim Thaçi dhe bashkëluftarëve të tij që sot nuk gjenden në shtëpi. Shumë faleminderit gjithë. E bashkoi kjo ditë.